teatrin ka shkuar në SPAK, ne do të ndjekim tani deklaratat për media. Datë 19 dhjetor në brenda komisariatit të policisë. Kam pritur më shumë se 30 ditë, po bëhen 35, kontroli i brendshëm i policisë, akoma nuk ka kthy përgjigje, as komisariati numër 1, dhe shpresova që ministri do të merrte një iniciativë që të shprehte, por me gjithë se e din çfarë ka ndodhur, asaj nuk është shprehur. Në përgjithësi flitet që nuk ka pyll pa derra, por po shoh që derrat po bëhen aq të mëdhej sa që më duket se nuk ka vend ku rrin derrat që të ketë dhënë ai pemë të drejtë. Shpresoj që ministri ishte ai që tha që policia jonë është më e mirë se policia angleze. Shpresoj që e drejta do dali, se anglezët nuk vejnë asnjëherë të drejtë, paktën të shpresojmë që policia shqiptare dhe ministri i mençëm shqiptar të marri guximin dhe të thotë kush ishte personi që ushtroi dhunë brenda komisariatit të policisë. Kaq. Ky është një kallëzim penal, personal i shtetasit Donald Martini që jo rastësisht na ka sjell të gjithëve ne si aleancë përpara derës së SPAK-ut. Ne kemi vlerësuar në referim të rrethanave dhe të fakteve të ngjarjes që kjo është një dhunë e komanduar, e urdhëruar, e mirë menduar dhe nuk ka pas në fokus vetëm aktivistin e aleancës Donald Martinin dhe tre aktivistët e tjerë, por është një dhunë e mirë menduar ndaj aleancës për mbrojtjen e teatrit. Objekti kallëzimit sot është dhuna ushtruar brenda komisariatit numër 1, por subjektet të kallëzimit janë ministri i brendshëm Bledi Çuçi, drejtori i përgjithshëm policisë Ardi Veliu, drejtuesi i SHGBA-s, drejtues të tjerë, struktura drejtuese të Ministrisë së Brendshme, Drejtorisë Përgjithshme të Policisë, kontrollit të shërbimit të brendshëm dhe çështjeve të ankesave, si dhe drejtues të komisariatit numër 1, pasi në radhë të parë nuk kanë marrë asnjë veprim konkret referuar kërkesave të bëra nga aktivistët e aleancës. Së dyti, duke mos marrë asnjë veprim konkret në lidhje me dhunën e ushtruar brenda komisariatit numër 1, në këndvështrimin tonë dhe në referim të dispozitave ligjore, ato japin modelin e dhunës, i thojnë çdo polici, çdo personi të veshur me uniform policie që ju ushtroni dhunë ndaj kundërshtarve tan sepse nuk ju gjen gjë. Edhe kjo ndodhi. U bën 35 ditë, SHGBA-ja e ka me ligj që duhet kthej përgjigje maksimalisht brenda 30 ditëve, nuk ka asnjë reagim, nuk ka asnjë deklaratë nga ana e policisë, kështu që ne e kemi konsideruar si një vepër penale që ka ardhur si urdhër nga lart dhe ushtruesit e dhunës thjesht kanë goditur Donald Martinin dhe aktivistët e tjerë, por nuk është thjesht çështja se kanë goditur një nga aktivistët e aleancës, pra një shtetës çfarëdo. Pra, është dhuna që ushtrohet në mënyrë të vazhdueshme ndaj aleancës për mbrojtjen e teatrit. Nga ana tjetër, unë do thoja se ne këtu jemi për të mbështetur Donald Martinin, pra si që shikoni, aleanca e quan të secilit këtë problem që ndodhë, sepse nëse do këthemi pas në ko, më 3 djetor, kur forcat policis tentuan të më merrnin peng, sepse nuk ishte as shoqërim, as arrestim, ishin këta miqtë mi të cilët më shpëtuan nga kthetrat e policisë. Pra, ne konsiderojmë çdo gjë që ndodh tek njëri nga aktivistët e aleancës është dhunë, është presion psikologjik që i bëhet gjithë aleancës. Dhe çdo ditë që kalon, sa herë ne vim në SPAK, koha na ka dhënë të drejtë, gjithë denoncimet që kemi bërë, kemi një polici që
drejtohet nga kriminal, nga bandit, nga mafioz dhe nuk ka pse ne të na habisi se një nga policët ushtron dhunë brenda komisariatit. Kemi një ministër të lidhur me krimin, kemi një kryeministër dhe një kryetar bashkie të lidhur me krimin dhe me mafian, kështu që ne e kemi paralajmëruar dhe e kemi denoncuar me kohë. Nuk jemi sot që vim për herë të parë. I bëjmë thirrje sërish SPAK-ut të reagoj, sepse kjo klimë e dhunës, mënyra se si po precipiton demokracia në Shqipëri, mënyra se si po dhunohet liria në demokraci, mënyra se si po dhunohet fjala e lirë në Shqipëri, tregon se shteti është kapur fort nga krimi, shteti është kapur fort nga mafia dhe ne duke kërkuar drejtësi, kërkojmë drejtësi jo vetëm për familjet tona, jo vetëm për fëmijët tan, po kërkojmë dhe për fëmijët e këtyre prokurorëve të SPAK-ut, kërkojmë drejtësi dhe për fëmijët e gjyqtarëve të gjykatës posaçme, kërkojmë drejtësi për të gjithë familjet shqiptare, sepse do vi një ditë që ne nuk do kemi mundësi të hapim dhe dyert e shtëpisë nga kjo dhunë, nga ky represion, nga kjo diktaturë që tashmë është instaluar. I bëj thirrje jo vetëm organeve të drejtësisë, po i bëj thirrje edhe të gjithë mediave që vazhdojnë dhe i shërbejnë pushtetit. Sot është koha që ne duhet të mbështesim njëri tjetrin kundër kësaj klike e cila realisht do na bëj që do ta kemi zili dhe Italinë e viteve 70. Faleminderit. Zotrinët e SPAK-ut kanë në dorë të zbërthejnë që kjo polici është thjesht një polici politike. Se kur vjen puna për të kontrolluar njerëzit e thjesht, policia vepron. Kur vjen puna për të vepruar ndaj mafiozve, nuk vepron. Ashtë më tepër që nga kanë dalë kanë idhe në përgjime. Si është kombinacioni polici politike, polici militantësh dhe ata kanë për detyrë ta zbërthejnë këtë sistem i cili tashmë po zhbën edhe të drejtën në Shqipëri. Kështu që duhet veprojnë jo thjesht dhe vetëm se vjen nga alianca, por nesër mund t'i ndodhi çdo kujt që një mafioz i bën një krim një familje dhe shteti shkon të ndaloj familjen mos reagoj. Është po e njëjta gjë. Nesër kjo polici do t'ju futet në shtëpi me këta drejtues që janë të inkriminuar në mënyrë direkte, të lidhura me interesa, pra në kuptimin politik është një polici që ndalon njerëzit të protestojnë dhe në kuptimin e biznesit lë mafiozët të ngrënë kullat e tyre të krimit. SPAK-u duhet ta zbërthejë këtë dhe duhet të detyrojë njerëzit të SHÇB-s që të japin raportin dhe këta njerëz të dalin para drejtësisë. Ne e kemi vërtetuar që nuk ndalemi dhe do shkojmë gjithmonë përpara, sepse është rruga e vetme që ka ngelur. Faleminderit.